Fillon pastrimi i shtratit të lumit në fshatin Reqicë e Madhe. Mbi 140.000 qytetarë kanë parashtruar fletparaqitje tatimore vjetore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Maqedonia e Greqia deri në shtator ta zgjedhin emrin. Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet e televizionit TAR. Për këto dhe informacione tjera na ndiqni më njëherë pas reklamave. Shkofi Markvire, zajde të pim qaj. Thuj kumrije se rendin e ka ajo me ardhë, se duhet me full edhe për qikën e me vludesa. Thuj Markvires, kam frikë se me vludja nuk kam me pranu. Shkofi kumrije se puna është kri, veç djali kam bet me u pa me qikë. Thuj Markvires? Me ne nuk paguani për të folur brenda rjetit. Me çdo mbushje që bëni, ju fitoni bonus jo një, por dyja falas me gjithë rjetin Albafon, pa paguar asgjë shtesë. Mthet thash, dyja pa u ndal. Po të pret Magvirja me marr adapterin, se veç një vim baterin kam vet. Fol shqip, Albafon. I Delvasa, sistemi ri revolucionar për pastrimin e ujit nga cepter, e ruan shëndetin tuaj, por edhe gjepin tuaj nga blerja e përditshme ujit të ambalazhuar. Sistem unikat dhe inteligjent me dizajn bashkëkohor, i cili lehtë instalohet në kuzhinën tuaj dhe ju sjell ujë të pastër burimor në shtëpinë tuaj. Bëni diçka për veten dhe për të afërmit tuaj, sepse shëndeti nuk ka çmim. Rezervoni më njëherë në Edelvasa nga Septeri në 070-789-357 dhe pini ujë të pastër dhe kualitativ. Septer, jetoni më gjatë. Në korniza të nismës gjithë përfshirëse ekologjike pranvera e Gjelbërt, të organizuar nga komune e Tetovës, filloi pastrimi i shtratit të lumit në fshatin Reqicë e Madhe, Tetovë. Kjo aksion ka për qëllim parandalimin e vërshimeve në tokat e punueshme dhe fushat për rreth. Vërshime që tashmë vite me radhë ndodhi në këtë vend, si pasoj e ujrave të mdha që vinë në këtë lumë gjatë pranverës së hershme. Në kornizat e nismës gjithë përfshirëse ekologjike pranvera e Gjelbërt të organizuar nga komuna e Tetovës, filloi pastrimi shtratit të lumit në fshatin Reqicë e Madhe në Tetovë. Ky aksion ka për qëllim parandalimin e vërshime në tokat e punueshme dhe fushat për rreth. Vërshime që tashmë vite me radhë ndodhi në këtë vend, si pasoj e ujrave të mëdha që vinë në këtë lumë gjatë pranverës e hershme. Kryetari e komunës së Tetovës, zonja Teuta Arifi, përcolli më nga afër rrjedhën e punëve dhe atë në pjesën e poshtme të rrjedhës së lumit afër pagesës rrugore Tetov-Gostivar. Arifi u shpreh se punojmë në drejtim të përmirësimit të kushteve të banorëve të këtij fshati. Si pas planifikimit ton dhe projektit që kemi si komun, faktikisht ne kemi planifikuar pastrimin e shtratreve të lumive dhe faktikisht këtë aksion e kemi filluar sot pikrisht nga këtu, nga lumi në Reqicë, për arsye se edhe është koha kur nuk ka rjedhje shumë të madhe të ujit, do me thënë është një kohë kur mundet që të punohet, edhe e dyta duke pasur parasysh faktin që shpesh herë për shkak të mungesës e pastrimit para prak, ajo krijon problem dhe u shkakton probleme bujqve me të mbjellat e tyre, përshkak se faktikisht derdhet, do me thënë, nga shtrati. Sido që tjetë, ne si komun kemi thane dhe i qëndrojmë asaj që obligimet tona dhe punët tona dëshirojmë të kry, me qëllim që në këtë kohë të pranverës, kur bujqit dalin dhe punojnë, edhe ne t'ua bëjmë më të lehtë, do me thënë, punën e tyre. Shpresoj që brenda disa ditësh ky aksion do të përfundoj me këtë dinamik dhe me njëherë do të vazhdojmë, do me thënë, me pastrimin e shtratit të lumit shkumbit. Punët do të kryen afatkor prej disa ditësh nga ndërmarrja publike komunale Tetova-Tetovë. Aksioni sotëm për pastrimin e shtratit të lumit në fshatin Reqicë e Madhe është vetëm njëri nga aktivitetet e shumta që paralizon komuna e Tetovës.
Deri te drejtoria e të ardhurave publike, 143.000 qytetar kanë parashtruar fletparaqitje tatimore vjetore. Gjegjësisht i kanë paraqitur të ardhurat e tyre shtesë në drejtorinë e të ardhurave publike të realizuara gjatë vitit 2013. Fletparaqitjet mund të parashtrohen edhe të hënën 17 mars. Deri te drejtoria e të ardhurave publike, 143.000 qytetar kanë parashtruar fletparaqitje tatimore vjetore. Gjegjësisht i kanë paraqitur të ardhurat e tyre shtesë në drejtorinë për të ardhurat publike të realizuara gjatë vitit 2013. Këtë vit me lëshimin në përdorim të serviseve tatimore për qytetar mbi 1000 qytetar e kanë shfrytëzuar këtë sistem dhe në mënyrë elektronike e kanë parashtruar fletparaqitjen tatimore vjetore, informoi Vesna Novakovic nga drejtoria e të ardhurave publike. Fletparaqitje tatimore vjetore mund të parashtrohen deri të hënën në 17 mars, sepse afati fundit për parashtrimin e fletparaqitjeve është 15 mars i shtunë dhe është ditë jo pune dhe pse vazhdon deri në ditën e ardhshme të punës, gjegjësisht të hënën. Përveç në zyra tatimore të drejtorisë për të ardhurat publike, ata qytetarë të cilët gjenden në Shkup e nëse janë prindërin komune tjetër, mund të parashtrohen fletparaqitjet e tyre tatimore vjetore deri te kontakt qendra e drejtorisë në qendrën tregtare të qytetit të Shkupit. Drejtoria për të ardhurat publike, si sot, Novakovic nuk do të ketë vazhdim të orarit punës si në vitet e kaluara. Janë zgjeruar shërbimet e drejtorisë, kështu që qytetarët krahas në zyrat tatimore kanë mundësi të parashtrojnë fletparaqitjet edhe në sportelet mobile tatimore, orarit të cilëve është publikuar në webfaqe, ndërsa janë hapur edhe sportelet të reja tatimore në më shumë komuna. Praktika për vazhdimin e orarit të punës ishte në vitet e para kur ishte jehona e parashtrimit të fletparaqitjeve, si haroi Novakovic. Pritet që deri te drejtoria e të ardhurave publike deri në afatin përfundimtar të parashtrohen si dhe vitin e kaluar 170.000 fletparaqitje tatimore vjetore. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta mori pjesë në panajirin e prodhimeve shqiptare në Tiranë. Në këtë panajir marrin pjesë mbi 40 biznese, të cilët do të promovojnë produktet e tyre agroushqimore nga treva shqiptare: Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali i Zi dhe Preshevë. Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta mori pjesë në panajirin e prodhimeve shqiptare në Tiranë. Në këtë panajir marrin pjesë mbi 40 biznese, të cilët do të promovojnë produktet e tyre agroushqimore nga treva shqiptare: Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Mali i Zi dhe Preshevë. Në ceremoninë e hapjes së këtij panajiri ishte i pranishëm kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha, Besim Beqa, ministri i Financave të Kosovës, si dhe drejtuesi i komunave Preshevë, Dibre Madhe, Prizren, Vitiv, Rrapçish, Traoves, Saraj, Strug dhe Tuz. Panajiri i prodhimeve shqiptare u organizua nga Këshilli Agrobiznesi Shqiptar, Bashkia e Tiranës, Ministria e Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave, Ministria e Financave të Kosovës dhe Alianca Kosovare e Biznesit. 40 kongresmen nga Departamenti Amerikan i Shtetit kanë dërguar letër ku përkrahin antarësimin e Maqedonisë dhe të Malit të Zi në NATO, si dhe për përparim të mututejshëm të Bosnjës, Kosovës dhe Gjorgjisë në këtë drejtim. 40 kongresmen nga Departamenti Amerikan i Shtetit kanë dërguar letër ku përkrahin antarësimin e Maqedonisë dhe të Malit të Zi në NATO, si dhe për përparim të mututejshëm të Bosnjës, Kosovës dhe Gjorgjisë në këtë drejtim. Sipas dhënësit të Departamentit Amerikan të Shtetit e NATO-s në Londër në muajin shtator, do të vendoset në rendite zgjerimi i NATO-s, kurse do të bëhet apel që Maqedonia dhe Greqia sa më shpejt ta zgjidhin çështjen e emrit. E pranuam këtë letër dhe u përgjigjëm në atë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbetej e përkushtuar në faktin që NATO të ketë politikë të dyerve të hapura dhe mendoj se këtë e kemi thënë në të gjitha samitet e NATO-s. Gjithashtu qartë kemi thënë se vendet aspirante për në NATO duhet patjetër që të plotësojnë standardet për antarësimin në NATO. Si që punojnë në këtë drejtim, ne do të mbështesim në këto përpjekje. Konkretisht për Maqedoninë, NATO kishte pëlqimin e të gjitha vendeve antare, se ftesa për antarësimin e aleancë do të dërgohet Maqedonisë atëherë kur të gjendet një zgjidhje pranueshme për çështjen e emrit. Shpresojmë se liderët në Maqedoni dhe Greqi do të gjenë zgjidhje për problemin e emrit sa më shpejt të jetë e mundur. Jam shumë i sigurt se zgjerimi i NATO-s do të jetë tema bisedime në Britani, tha Mari Harf. Një delegacion i lartë i Bashkimit Demokratik për Integrim, i kryesuar nga Ministri i Ekonomisë dhe njëkohësisht antar i Shtabit Zgjedhor për Diasporën, Valon Saracini, sot ka zhvilluar takim me diasporën shqiptare në kryeqendrën e Gjermanisë, Berlin.
Kjo vizit realizohet në kuadër takimeve që përfaqësues të lartë të BDI-s kanë filluar në vendet e Evropës ku jetojnë mërgjimtarët tanë. Një delegacion i lartë i Bashkimit Demokratik për Integrim, i kryesuar nga Ministri i Ekonomisë dhe njëkohësisht antar i Shtabit Zgjedhor për Diasporën Valos Saracini, ka zhvilluar takim me diasporën shqiptare në kryeqendrën e Gjermanisë në Berlin. Kjo vizit realizohet në kuadër të takimeve të përfaqësues të lartë të Bashkimit Demokratik për Integrim që kanë filluar në vendet e Evropës ku jetojnë mërgjimtarët tanë. Në takimin me përfaqësuesit e diasporës në Berlin, Ministri i Ekonomisë Valon Saracini prezantoi kandidatin për deputet në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë nga Evropa, Ismail Beluli. Gjatë këtij takimi, Ministri Saracini para bashkëkombëzve në Berlin ka sqaruar rëndësinë e zgjedhjes së Ismail Belulit në zgjedhjet parlamentare, i cili me pjesëmarrjen e tij do të bëhet zëri diasporës në Parlamentin e Maqedonisë. Ftesës për pjesëmarrje u përgjigjen një numër i madh i shqiptarëve të Berlinit, të cilët shprehën interesim të madh për të marrë pjesë në votime. Të pranishme, në takime ju prezantua procedura e votimit dhe ju ofrua ndihma teknike për të lehtësuar arritjen e këtij qëllimi. Pas takimeve të suksesshme në Berlin, nesër në Londër, Ministri i Ekonomisë Valon Saracini, kryetarët e komunave Çajir dhe Kërçov, Izet Mexhiti dhe Fatmir Deari, do zhvillojnë takime me shqiptarët e Londrës. 6 vite më parë, Gërdeci për herë të parë në historinë e vet u vu në qendër të vëmendjes, në qendër të lajmeve të mediave shqiptare dhe botërore. Një shpërthim makabër në një punishte të demontimit të armëve dhe municioneve që ishte ndërtuar me lejen e qeverisë atëhershme, të kryesuar nga Berisha, mori jetën e 26 njerëzve të pafajshëm, mes të cilëve gra dhe fëmijë të mitur, ndërsa u plagosën mbi 300 të tjerë. 6 vite më parë, Gërdeci për herë të parë në historinë e vet u vu në qendër të vëmendjes, në qendër të lajmeve të mediave shqiptare dhe botërore. Një shpërthim makabër në një punishte të demontimit të armëve dhe municioneve, që ishte ndërtuar me leje të qeverisë atëhershme të kryesuar nga Berisha, mori jetën e 26 njerëzve të pafajshëm, mes të cilëve gra dhe fëmijë të mitur, ndërkohë që u plagosën mbi 300 të tjerë. Pavarësisht se sot mbushen plot 6 vjet nga kjo tragjedi e përmasa e të mëdha ku humbën jetën 26 njerëz nga një punishte licencuar nga shteti, ende familjarët e viktimave kërkojnë drejtësi për jetët e humbura, ndërsa të tjerë kërkojnë dëmshpërblim për mbetje të gjumtuar e prishjen e shtëpive. Ndërkohë tashmë gjykata shqiptare ka dhënë verdiktin e vet edhe në apel. Kanë mbetur në burg vetëm 2 persona, pa përmendur edhe njerëzit e politikës të cilët janë akuzuar se kanë sill këtë tragjedi dhe as është diskutuar të merren të pandehur. Vazhdojmë me parashikimin e motit për ditët në vazhdim. Shikues të nderuar, kjo ishte gjitha që kishim përgatitur sonte për ju. Unë ju falemendroj për vëmendjen, bashkë miru pafshim.